Report të vëz bartë se Rion Alibej ka paguar 100.000 euro për të ekzekutuar Emiliano Ramazanin dhe shokun e ti Regis Runaj, gjarjet ndodhura në 20:30 korrik në qytetin Elbasanit. Një fakt i tillë mbi vlerën e pagesës ka dalë gjatë dëshmisë së bashkëpunëtorit të prokurorisë Elbasanit Euglen Halili, i cili u ka treguar hetuesve se nga biseda që ka zhvilluar me bashkëpunëtorin në vrasje, Giuliano Hoxha, ky i fundit i ka treguar se do merrni 100.000 euro për të kryer vrasjen e Ramazanit dhe Regis Runajt. Të dy personazhet njihen në Elbasan si shpërndarës dhe konsumator kokaine. Deri në këtë fazë të hetimit, prokuroria e Elbasanit nuk ka mundur të gjejë dhe sekuestroj një sasi të tillë eurosh, por është e bindur se vrasja e detyrimve në Elbasan është kryer nga vetë shokët e tij për qëllime përfitimi. Erion Alibej mësohet se që prej muajit maj 2020 është marrë i pandehur për akuzën e kanosjes me armë dhe mbajtjes palije të armëve e municioneve, por çuditërisht gjatë kësaj kohe ka qenë i lirë, madje duke pasur mundësi dhe të organizojë vrasjet. Lirimi i tij është kryer nga gjykata e Elbasanit në muajin shkurt 2020, ndërkohë vetë Alibej, alias Agim Shurbi, ishte ndaluar në janar të vitit 2019. Ai ka qëndruar vetëm një vit në burg, pasi në 17 shkurt është liruar nga qelia, duke u lënë në masën arrest shtëpie.